kanë ardhur në Shqipëri për të parë se si jetojnë njerëzit pas diktaturës, ndalesën e parë e bën në Berat. Lagjet Mangalem, Goric dhe Kala, tashmë në UNESCO po joshin shumë turist nga vendet e botës, kryesisht në këtë korrik janë spanjollët më të interesuar. Sabíamos que tiene una riqueza natural. Ne kishim dëgjuar për natyrën e bukur të Shqipërisë, për malet dhe për detin jon. Mosha jone një historinë që ka kaluar Shqipëria në regjimin komunist. Dëshironim të shikonim se si njerëzit jetojnë pas kësaj periudhe. Vetëm për këtë sezon, autoritetet vendore për llogarisin që Berati të vizitohet nga më shumë se 150.000 turist, por ky qytet frekuentohet në çdo stin. Në 6 mujorin e parë të vitit, ishin 60.000 vizitorë të huaj që u ngjitën në Kala. Akomodimet e reja dhe shërbimet cilësore po lën pas pamjen ngritë të Beratit. Njerëzit janë mikpritës në Berat, na ka pëlqyer shumë ky qytet, është një mrekulli. Ne do ju sugjerojmë dhe të tjerëve ta vizitojnë këtë qytet kaq të bukur. Kryetari i bashkisë Petrit Sina thotë se prioriteti është dhënë pastrimit të qytetit dhe furnizimit me ujë të pishëm, kryesisht në lagjet muzeale. Masat janë marrë të gjitha, qoftë nga drejtoritë e shërbimeve përkatëse të bashkisë për pastrimin e qytetit, nga drejtoria e ujësjellësit për pasjen ujë 24 orë të lagjeve muzeale, ose lajmërimit në kohë defektesh që të ketë depozita ose pronarët e bujtinave apo hotelet të marrin masa që të ketë ujë. Por në Berat ka shumë për të bërë, dhe pse ndoshta është nga qytetet më të njohura shqiptare në botë, vizitorët nuk gjejnë aty atë çfarë duhet. Ata joshen nga historia, nga e kaluara e një vendi, por jo nga shërbimi apo jeta mes një e mbi një dritareve.